Se ti po bën gjitha të lovet, a dhe state, pa jo, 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 e di vetu, si jam e voglë, si ty ojë se të djecaj, i se djecaj, pritu pak t'i shmoshtin, vajt, o voglush, o i zemër, shko voglush, më nohë, pa që të rasës, më nohë, më ndohë, mirë, do të që të acaroj ty, do e lesh rastë të ti, më t'jallë, a do e lesh rastë të ti, më ndohë, u, pa e se të rasë, shko e Elizabeta, se dhe të marrës vetë në qafë në halë, shumë, mund ta lesh të qetë. Po ti sa që ke fut bllok 2 vite. 2 vite. 2 vite po i ke fut bllok. Edhe tani u kujtove ti mirë. Histori ti me ti Andrea, bashkë zihemi mos ta zeni më me gojë. Po jo, la sa i fut. Ti voj masaj Maria, o ne bëj ose po. Si ke fut ose si. Doja mesazhet. Ti hapet të shprind ndjenjat për Maria. Po sa ardu, do të bëj. Unë kam shpreh për ty. Unë kam shpreh për ty. A ti je mashtruse, unë sa var fare ty se u e di që ti e bën vetëm dalë ke kamrat. Se diu ça përçimi ke ti. Kishe përçim disri me Marien dhe me Andrea nga nata deri në gjest duke bë thashë the. Unë ta kam thënë një lloj. Duke bë strategji do ja. Burri e shto deri fund vllaki që ndjer nga goja. Nuk jam unë. Se shkon ti ka ato që do ti. Ec më mashtrues. Se tash hajde këtu nuk erdhe. Ec. Se jam unë nga ato lloj që do ti oj shoqë. Unë në kom, jo ti nuk fut dot, s'ka fut akoma ai që ka qepë të fut. Shifa të tjetri si ri asaj që do. Po ti ri me të dy, që bo një intriga të tre. Po ti s'ndo muve, ato duen bash, ato të ty duen, ti s'ndo, unë të du ty, ti s'ndo. Po me një lidhje nuk jem veç mashtë, dhe është pire kje dhe pe, po s'tu i këta dy. Po të ri ujtë, dje që ka pas situatën nga jashtë. Po, du më vëmendje, pra ja ta marën, të shikojmë që do ndrisë ju të tre. Kena me u pa ju të falë, që s'ka kena me bëjtë. Ne pa, ja që do nëse u shumë, Andrea. Kena me u pa ju. Nuk punën farë. Ha punën farë. Ha punën farë. Kena me u pa ju. Bravo. Të u shofin. Kena me u pa. O, më si, më si vëmendje, sërëzishtë. Për zotin, o, kushë, lene më sa. Më si japë vëmendje, o, kushë, ose, a disa... A di si bëjmë vetëm për vëmendje për zotin, lene, mos e jepse. Dënë ti ngreshti ato si o puna e ate, lene burë. Në gjë mund vëllë, se ne imë të vëtu... Po, të dhekë shpirë, një shokë. Lena, po, ti përse, ato për ne për kuat, ajo për tonë me marë vëmande për shemë, se e ka pa që për të marësh vëmande Valentina, do të kujtë se për të rinë të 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 Shife, shife, shife që i thot, njoj, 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 shi qa hala, shife, aja do të mirë mbesës. Që i tha? Pa ma do! Dere i dje 2 vjetë vlog, bap! Edhe sot dje sigurit donë! Dere i dje, bëm faturat, gjdo euro që i shante, sot po sigurit donë! Ne që hala është ajo? Ti e një lëpyrë. Shembulli halave. Qyqa, ku ta fusin e jemi me besë, me fe. Me besë, me fe, po ti dere i dje, te kam fatura, kam këto, kam ato. Jo, jo. Ato mos i qaj halin ti halet tona, shif halet e shpis tënde. Shpis time, si që e zotit, unë si kam thona njoni tu si që ke thonë ti. Nuk kam marrë, po halet më të mlaj e kam për vetë, si kam për ty. Shiko mos i ke më të mlaj historit nga tonat. A, bravo. Lëpirësi, o lëpirësi. Ajo është vlajës me shko të takë. Lëpirësi shko thuj dashnorve që ke, jo mu. Ty të qok tu ajo. Lëpirësi shko thuj dashnorve. Bravo, s'kam dashnor unë, rebu. Lëpirësi mu të anjën dhe jere shive që do të tanë. Kam një mujë në këtu si hetë sytë një riu, atë që do zemre e me do, qau. Atë zemre e jote, shko me e më 23 vite më të vogë që shma the. Ajde lëpirësi, o lëpirës. Shko. Lëpirës të jetë ti moj, se lëpirës. Përse se dhjun që gjithë kjo loja jote, se do të bësh grupin këtu. Se ti gu caku, për ne i bëk shutit anë. Zaptove mbesën që t'hapi mbesa grupin. Imagina, u largu për 24 orë dhe një farë sa vendë zbobe. Një farë sa vendë zbobe që të rritë të të kohën. Një farë sa vendë zbobe që të rritë të kohën. Nuk vlas, nuk vlas, nuk vlas. U largu. Po falë puna pa bishë. Po fleti moj. Se e patë njoj. Dhe dhe nuk vlas. Një farë sa vendë zbobe që të rritë të kohën. Po falë puna pa bishë. Apo do me të lomë vetën, apo ndihesh keqë. U dërzumë se e patë njoj. O po ti pëllum pëllum bambica, ti... Lene, mos je vëmëndi marë... Kuj ti djegi le ta mbaj, e? Ne ato pa du se zbën gëna. Që që Lene, gjë mu, mos je e kërjo mundësi në bërë. Lene, lene të flasë. Përbeda me... Mu që qërë zdodit... Dere këtu ku jam e rahatë.
Detja është qashtë e pushati, që ke mes me detje, qa si ke thonë ti?